Flamurtari ka nisur fuqishëm merkaton për një paraqitje sa më dijitoze në Super League në sezonin 2025-2026. Igor Alekovski është portieri më i ri i Flamurtarit. Gardiani nga Maqedonia ishte dëshirë e Tiranës, por duket se tashmë ka zgjedhur vlonjatët për të vijuar karrierën. Igor Alekovski së fundmi ishte portieri i Rabotničkit dhe tashmë ka vendosur që karrierën e tij ta vazhdojë në Shqipëri, duke firmosur kontratë me skuadrën e Flamurtarit. Alekovski është pjesë dhe e kombëtare së futbollit të Maqedonisë, ndërsa kjo do të jetë aventura e tij e parë jashtë Maqedonisë, ku deri më tani ka mbrojtur ngjyrat e skuadrave si Makedonia, Shkupi, Vardari, Renova dhe Rabotnički. Me përvojën që ka, Alekovski pritet të jetë një nga shtyllat kryesore të skuadra vlonjate, që sezonin e ri sërish do të garojë në Superligën e Shqipërisë, nga ku interes kishin shfaqur dhe dy skuadrat e njohura, Vllaznia e Shkodrës dhe Tirana. Alekovski, edicionin e fundit me Rabotničkin, numëroi 32 paraqitje, duke munguar në vetëm një ndeshje, ndërsa në përgjithësi, në ligën e parë të Maqedonisë ka zhvilluar plot 172 ndeshje. Ndërkohë, Flamurtari ka arritur akordin edhe me Todor Todorski, mbrojtës i djathtë, një tjetër lojtar i kombëtares së Maqedonisë së Veriut. Todorski është me përvojë në disa kampionate europiane, ai ka luajtur së fundmi në Rumani me ekipin e Poliasi, ndërsa më parë ka qenë dhe pjesë e skuadrave në Hungari dhe në Azerbajxhan. 26 vjeçari ka kaluar një karrierë mjaft të mirë në shtete si Kroacia, Slovakia, Serbia, Azerbajxhani, Hungaria dhe Rumania. Për të do të jetë aventura e tij e parë në Shqipëri. Ndërkaq, Flamurtari vijon me rinovimet. Loren Strashi nuk do të largohet nga Vlora. Këtë e ka bërë të ditur vetë klubi vlonjat, pavarësisht lajmeve për një largim të mundshëm në këtë merkato. Mbrojtësi do të vazhdojë me ekipin vlonjat në superiore. Flamurtari ka rinovuar kontratën edhe me Ariol Kaloshin, i cili do të vijojë të jetë portieri i dytë në skuadrën vlonjate.